Benita le hapësirë të tjerëve, kurse mu më ka thonë për shembull që s'ka pas pëlqim për kërkan, sot e bënëm që më s'pelon hapësirë, që ka respektu, po sot ra rasti te Klodi, tha kum pas pëlqim, e zuna në rrenë. Edhe mu kjo send më lëndoj, se është pjesë e rrenës. Qa nënkupton kjo? A e ke bo bisedën ti? E kum bo, kjo po thot kum pos, kum pos, kjo po dhe në rrenë plot herë. Seriozisht. A që qa duhet me bo? Unë e Edhe pak duhet... Jo, edhe pak shkojmë nalt te shtrati, te ti, edhe ulemi e diskutojmë. Mu veç një sen po më intereson. Po. A ke fillu me Po. ndje diçka? Po. Sinqerisht? Që ta shpjegoj shumë sinqerisht. Prej natës që kum vallëzu atë ditë, e kom ndje një farë ngrohtësie, që një farë pëlqimi, tërhekje. Para shenjë është ajo. Para shenjë, po. Tu kalu ku me ta, tu bisedu, më pëlqen në qesh, me ndë detaje që hinë pjesë. Cilat ti pare a ke vrejt? Na? Ti pare, çka ke vrejt saj? Se ti pare të janë shumë të rëndësishme për në start. Qëre, prej, unë e për jashtë më kam folë që që kemi janë, okej? Shumë okej. Diktohet për ato? Po, unë e kom morë para 3 dite, për mos më bo vonë, edhe është çështje moshe që unë muj mi kuptu do sene që e nuk e kupton. Shumë është fakt. Thash nuk po du mu konë treshe, nëse e ki lojë kallëzon, bili nuk marr pjesë në këtë lojë. Po. Kjo me Klodin... Se bëhet e tepërt. E tepërt e unë nuk ka hije kjo se. Ja. Tha ju nuk e kam lojë me ty. Thash, a ke pas pëlqim për ta? Tha ju. Sot, i rëshitikuja, tha, po, kom pas. Ndaj teje. Ndaj me edhe ndaj Klodit, dyve për njëherë. Okej. Edhe unë thash, po ti më shtine me rrejt, unë është t'jo pa hapësirë, ti thash do sene, u shrynat e ti, i tham një status një tjetër, tash po dhe në rrenë. Qysh unë muj me vazhdu një pseudo lidhje, Eja në dhomën e rrëfimeve. Se ti del shumë poshtë. Unë e dal poshtë, po edhe kjo dal poshtë si femër, që janë të lujt me dy meshkuj, që i bje për një femër. Mujnë me qujtë në plot emra tani. Shumë e ulët është ajo. Është e ulët, kundër asaj se unë muj me dalë si i lëndum, okej, edhe vazhdoj. Qa është? Edhe jam moshkull, pak më ndryshe i thash, thash, ti tu lanë hapësirë të plot, bëgje, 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 bëgje. Kënina që ke mirë, nuk del që ke mirë, po vje shumë keq. Nëse është pjesë e lojës, kuptohet që është pjesë e lojës. E bën hapës, që kom bo me bien, Edhe kjo ka del. dalë, kjo, unë e kom dalë, kam thënë po play. Edhe këna bo batuta, play. këna bo, fair play. Po. Po me rana, me lon hapësirë, normal që njerëzit vinë nga cmojnë, kur ti thu ja unë s'du, ja s'du, Duhet me e definu. Faleminderit. Tash ti unë jam dyshim që e ka pasur më shfrytzu, edhe pse nuk më pengon nëse dikush më shfrytzon për lujë, se muj me shfrytzu edhe për lujë. Okej, ama në kuadër të shfrytëzimit me fillu edhe më donë ajo shenja serioze që me ja falë në një farë mënyre, me arsyetu në një farë mënyre dhe lojën, me marrë si kur paraloj për qatë farë drejt, qatë i Po, detale. Nuk është shenjë e mirë. Mu, tash këtë që pe e thush, në rregull, mu mbind se tash unë të parën, normal, e kom vrej që është lojë, se unë i vrej ato sende me njerë, tjetër që nuk flas, se nuk më intereson. Fillova me të njoft shumë më mirë, edhe veç e di çfarë karakteri dhe çfarë truni ki. Për nivelin më sa diskutoj, në ndërkohë tash që kjo e dytja mu shumë po më bën përshtypje, edhe mbaj mundësisht sa ma afër vetit, se beson që ngacmimet e panevojshme prej ditës në ditë, mundet edhe me kalu në banalitet. Fekt. Tash mënyra... Po pse e kom para i mënyrë që i jep hapësirë që i jep. Po Kjo që i ke dhonë hapësirë është kur gjo tjetër për se i ke dhonë kohë me menu që ti nuk Jo. je tu u tallë. Tash tjerët, nëse kjo jep hapësirë të tjerët, kur Nuk është në rregull. Po, Nuk ka në ti rregull. më është mi dhonë hapësirë kur nuk kem kur gjë, S'është nuk kem në rregull. status. S'është në Po rregull. në moment që me nën me pas status, unë për vetin logjikën tem fokusohem. Absolutisht, gjithë kush tjetër më vjen për kombinimit. E qështu. Edhe Fokusi, përqendrimi, dihet ku do t'jetë Ti edhe natën e mirë. Më rrajt që nuk kom pas e kom pas, këto janë dy që nuk i marr, Nashta ke harru çka ke rrajt edhe tani Po. del në rrenë. Po. Fiks. Mu që nuk më pengon pse ka pas pëlqim për klubin. Ajo është në rregull, Unë për nuk deri sa pen- nuk... e Ka pas pëlqimin para se me ja thonë ti qatë Eksakt. fjalë. Po. Që i bie në rregull jemi. Amo, unë e të rrana, qyre, mashtrimi ma i madh është rrana. Rana Se- është kulmi i Pa kulmi, poshtërsisë. ti mundesh me tradhtu personin, nuk dhem që është rrana, edhe pse se rrana nënkupton që ti pja, pi, pe deformon realitetin edhe që ti me besu. Fillimi i tradhtisë. O, shumë e ronë. Po. Rrena, fillimi i tradhtisë. E une, këto nuk muj se është pjesë e karakterit. Kur mësosh me rrajt, ose me vjedh, kur me... Mu po më po më Tash intereson nuk pe që di, ky nuk po du detaj. me gjyku. A e ka kuptu që pja thush me gjithmen? Po, unë po edhe ju kjo nuk e di Ose hiç. se këtu nuk po mirret më vesh kur Jo. po është loj, kur po është... A, det. Jo, jo, në rregull jemi. Ti pe di, Dikushi po unë të kuptoj, unë e di Kom atë fol sen. para tri dite, edhe unë Rregull kom jemi. prime. Kjo po më intereson. Qysh është e, menu? Çka të ka Unë thonë besoj që lidhje me kon- këtë sen? A e tha, jo, unë ty, po, po më pëlqen, po du me ty, me ty, Sa me ty. të ka bind ty? Sa Mu më ka përqind bind të ka që- bind ty personalisht? Dje nuk i fula. Okej, e vrejta. Nuk i fula se i bënë dëgjesit mire me rregullat saj. Kja Okej. mi caktuj të rregulla, pse pi foli Liunet, pse pi... Tash unë nuk i foli. Nëse ki pretendim me kriju diçka, unë jam njeri që i fokusuar edhe bashkë e bëjmë një lujë, Po. që do të thotë jemi një banor gati. Po. Se jemi qeft. Po. Ano? Edhe thash, nëse bëhet kjo pjesë, sigur ke qifë se kanë shku larg, se duhen, është dashnia, janë plot sene që edhe shqiptarët e morrin vesh që prime, o të ndodh diçka, edhe është e bukur. Unë e këtë sen kur S'ka sen më të bukur, po Se vetëm dashnia. që duhet me, Nëse ka dashni. me u definu dhe me, Exactly. me, me bind fillimisht Nat- njëri tjetrin jo. Në atë pjesë, Pastaj tjertë. Në atë pjesë, kjo ka dhomë hapësirë edhe unë e thash, ok, thash me fjalë tua se kja i kam në rregullat, mos i fat, thash, ti po bjen në rregullat tua. Po. Thash, karakteri jot nuk po pëlqen këto, se shumë thmi. Se kur një thmi adoleshente që ka harru që ka fol para dy ore. Okej. Si ku fol të ditën, ersa sa tha, nuk është një mirë e njëta, apo fol. Bisedova, qetë, thash nga. Thash nëse nuk i jep, thash një term. Dikuj, thash ti pilen hapësirë tjerëve më arqët. Po, ashtu i Tha, vjen. okej. Edhe e bona pyetjen, thash, a ki mund të thonë diçka për Kludi? Thash, a të pëlqen, a s'pëlqen, se dje nejtë një orë. Bashkë. Tha, jo. Thash, okej, sot dol po. Vërtet, s'di qa thonë. A, po kupton pak? Po, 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 jo, në mënyrë e kuptova çka okej. është çështja. Në mënyrë e kuptova. Kur zotë, Ha, Alba? A pe goj po dëgjoj apo? Jo, ne, ne, s'është problem. jo se veç edhe rrumbullaksu një çështje. Qaq, s'di qa më thonë më shumë, po nuk po më duket në rregull, po s'besoj që duhet me vazhdu ky sen. Në bazë të kësaj që unë pe shoh, është shumë diskutabil. Ty që të ka thonë Benita, Është shumë diskutabil. për pjesën e pëlqimit. Ka met në një. Bedim. A, ashtu? Do të tregoj unë se gjeta një disa. Do t'jem. Po. Se plaka po më del, lele ditë. Jam Jo, mu tani. më duhesh me larkujt. Po, tani që u vesha, tani i zbulova, se rregullova garderobën. Mundësisht, krejt, Ja, tani Nëse direkt, ka mundësi. Direkt, direkt. lutem, krejt që ato që i ki. Ja do vi që të flasim. Hajde. Dëgjoj më të shkon. Për momentin, edhe faleminderit që i ke nda me mua dhe që më beson. Unë e vlerësoj këtë shumë. Se llogaritë sa kohë duhet këtu mi besu, me e bindu. Shumë dikon. keq. Absurde, po shoqër për Zotit që jam tipi që Po, shumë që ato në shumë e lehtë repetitivës, e po, transmetoj, po, po, okej. nëse kur gjo, kur gjo, jam njeri i besueshëm. Dhe kjo fakt, ë bajgi diskutabile që kjo çështje, na sonte ulemi edhe e definojmë. Përderisa ti më thu, ditë, po, po lypi këshill, po të një mend prej teje, që me gjithë mend do me thonë unë e po du, këto e që nuk dyshoj, atëre të tre ulemi, unë nuk, e, nuk flas, unë e di ku e kom limitin, unë veç shumë shkurt do ta kem me Benitën. Si ma i vjetër, si ma i madh, unë e di ku e bllokoj, veç dy pyetje kom ja parashtru. Nuk filozofoj, nuk ekzagjeroj. Me njëherë ka me kuptu, se është shumë e meçme, se ku po du me dalë unë me muhabetin. Që të kesh përgjigje, do me thonë, mos themi definitive, po deri diku aty këtu, tanke shumë. Unë kam dy. Aty këtu të ketë një farë Shyre. S'pas ka djathi prapë. Apo, asesi në këtë formë tjetër. Gjeta zbulova tjera. Ti shprehesh në këtë mënyrë edhe trajta shkon në të pashuar. Okej. A u kry? Po, një për respekt, këtu a me një? Ha? Ti ke? Kem duke. Jo për frat zotin nuk kam, zot kum po besë kam. Jo. Ti të ik për veti. Që janë këto? Jo, Ah, oh, okej. jo, jo. Fundit. Qual è meglio? Ton. Shishe. E di unë po. Aj, lëtë jam. O, zanë. Gjithë qysh. Dolce? Pene, unë e dolce e këshyru. Hajde dolce. Ne, ne ju shofim. Po. Ju pim atë që nxirrni juve. Hajde. Se su një... A, Edi. Eja në dhomën e rrëfimeve. E do le sigarette. E unë? Hajde. Kushtim. E Arditi? Se dolce, a qa është dolce? E ku Arditi? Apo do të ulem në një A që ta... Qa t'ju kom ju prit, të njera? Aty. Amo. Biondo. A, të dera juri? Po më sigarette. Sigarette. S'ka vlerë. Ka thonë fjalë të mira për ty. Gjithsesi, Po qa ke ti? Në pyetjet e veprat. Shumë keq. Se? Rranë shumë. Hmm? Rranat kanë po shumë kundërshtimet. Rrena. Mhm. Pa, ke qenë vetë prezent që ta kuptosh a është gënjeshtër, apo? Ha? A, ke qenë për shembull vetë prezent për të kuptuar a është gënjeshtër, apo? Po. Edhe ra vetë. Më ka pas bo një pyetje, a ke pëlqen për Klodin? Ka thonë jo. Fakt es para disa, para dy dite, i dham një term statusit tonë, tash, tha kom pas pëlqen. Kjo i bjen rranë, se unë e kom pyet. Nuk, kurgjo, nuk është keq me pas pëlqen. Për dikan ma herët. Pa Po paktën kur unë e pys, unë e di pse pys se mund me pas tendenca loje këto, Po, në unë do na më siguru se ku jam bishti komt. Kur thu po një herë, jo një herë, len hapësira, kjo është shumë e keqe në lidhje. Nëse dë, me pretendon me, me bo lidhje. Po unë qëto nuk e kam qef se i kam 33 vjet, edhe di se që jam të dosh, se që nuk kam të dosh. Jam shumë i Qef vedeshëm çdo. transparencë, stabilitet, normalisht. Jo thjesht Kurt lojra. është shqip, po.